Një përshëndetje në greqisht do të bëj edhe minoritari Theodori Dhima. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα σε τούτη μεγάλη μέρα που γεννήθηκε ο καθοδηγητής μας και δάσκαλός μας, αξέχαστος σύντροφος Ενδερχόντα. Δόξα στον Ενδερχόντα! Αξέχαστο! Τανί, παξιάλ, δότου. Για πέδε, σώκου εκεί. Για άλλη, η κομμαντάλη. Roshi, faleminderit gjithëve që keni ardhur këtu. Për mua ishte një obligim që të vija në qytetin e lindjes të babait, për t'ju takuar juve, për t'ju falendëruar. Do të ishte që të t'ju takoja të gjithëve, sepse edhe po t'ishte gjallë ai, ai do m'kishte çuar këtu për sepse ju donte shumë. Ai donte mjaft popullin ashtu siç e tha dhe Nexhmia e njifte një për një të gjithë, kishte muhabete të gjitha, njifte edhe qytetin, një qytet mjaft i bukur juaj, i cili ka pas traditë, ka nxjerr luftëtarë, ka nxjerr partizanë, ka ndërtuar dhe ka dhënë të gjitha. Ai gjithmonë ka qenë pran jush edhe pran qytetit tuaj, ju ka ndjekur me gjithmonë. Gjithashtu, unë do të falenderoj edhe minoritetin, sepse edhe minoritetin e ka pas në qendër të vëmendjes të ti, gjithmonë, bile duhet të them që kur u martova me Teutën, në muajin e mjaltit, më tha duhet vish, do të vesh gjirokastër, vizitosh qytetin, se është dhe qyteti tënë, por tha duhet shkosh dhe në minoritet, ata kosh minoritarët, edhe tani që u takova, më sollën dhe ato fotografit që kemi dalë së bashku, si kujtim, kështu që për mua është një nder dhe një gëzim që jam këtu. Gjithashtu, si juve që jeni mbledhur këtu, unë isha edhe në Kosovën që përshëndeti shoku, edhe aty